Habit mjeku. Sa feta bukë duhet të konsumoni në ditë sipas moshës? Disa njerëz prirën të tepërojnë me konsumin e bukës kur ulen në tryezin e ngrënies. Nëse i përkisni kësaj kategorie, ndiqni këto udhëzime të thjeshta për një konsum të shëndetshëm, por të plotë të bukës në varësi të llojit të bukës që po konsumoni. Buka e bardhë. Qoftë e thekur ose bukë normale, kjo nuk këshillohet të konsumohet më shumë se 8 feta bukë në ditë për të gjitha moshat. Por nëse doni të ulni kaloritë, mund të konsumoni 3 më pak, në mënyrë që të evitoni edhe peshën e tepërt. Buka e zezë. Konsumi ditor i kësaj buke varet nga qëllimi për trupin tuaj, por nëse doni që të përmirësoni organizmin, mund të konsumoni 12 feta bukë gruri integral në ditë. Nëse doni të dobësoheni, zbriteni në 8 feta. Pitet nuk duhet i konsumoni më shumë se 1,5 copë në ditë, pasi mund të rrisin gjithashtu edhe peshën tuaj trupore. Nëse doni të dobësoheni, uleni atë në 1 pita në ditë.